sa bukurdumen si ato makina që pastrojnë gorën shokopiorja. Çdo ditë të njëjtën gjë u thua djemve, nuk e di pse e ke kapur me ta, djemt i kemi të mrekullueshëm, njëri më i bukur se tjetri ose tjetri më i bukur se njëri. Por tani do hym në rrjedhën normale të emisionit. Ka nevojë të hym në rrjedhën normale të emisionit shokopiori. Pse? Pse ishin protest sot? Moj, mua më kërkon llogaritë. Po pse nuk isha? Pse nuk isha? Se thua jam gazetare, vjen këtu bën emisione. Një sekond. Ti ishe në protest që po më kërkon mua llogari? Po nuk isha, se unë e pash nga televizori. Po atëherë si mundet, Rozi, si mundet të më kërkosh mua llogari kur ti nuk isha për veten? Po sepse unë kam arsye. E pse pas kërke me arsye ti mungesën? Sepse unë qëndrova në shtëpi Shokofiori, para televizorit, për të parë kryeministrin e vendit. O zot, sa bukur flet, e sa bukur qëndron. Ua, na la pa fjalë fare, Rozana, zoti kryeministër. Dhe dua të them edhe diçka tjetër, Shokofiori. Sa më shumë shikoj kryeministrin shqiptar, aq më shumë bindem që dua të punoj në RTV. A, pse ke nevojë ta shohësh që të jesh e bindur ti, ha? Po ti edhe pa e parë fare kryeministrin dhe pa e dëgjuar fare kryeministrin, e ke ëndër në jetë të jesh pjesë e RTV-s. Dhe di pse? Koha juaj nuk ka ardhur akoma. Nuk ka ardhur akoma koha juaj. Dhe duhet të ndiheni e vlerësuar, Rozana, që kryeministri ju drejtohet me ju. Por me që ti paske parë parlament, me siguri që edhe ke dëgjuar kryeministrin se e the në fillim të emisionit. Çfarë të bëri përshtypje ty nga fjala e kryeministrit sot? Më bëri përshtypje Shokofiori qëndrimi kryeministrit. Është shumë i gjatë, edhe kur i ulur. Mos o zot. Mos o zot. Keni të drejtë zoti kryeministër. Keni të drejtë. Kur delte dera shtëpis, ha një batare me lumë e me baltë. Syve? Prap ti. Kep një adres, ku të shkoj, edhe të ankohet. Shaka bëri, për i natë të së vjerës. Shaka? Nuk e mendoj gjatë. E thëmë, falë, këtë baltën, ma hodhëm. Mos u mërzit. Qudia më e madhe, tre ditë zjatë. Po a ka mundësi që të mos vazhdojnë të ma hedhin se kjo është shpifën? Kaqë. Ti thua të hamë turpin me bukë, edhe një gotë verë mbrapa edhe... Të nuk u kjo është qështje lirije shpreje. Ta dini se nuk i ka dënuar ma liqi. Po liqi. Vedhe një të mirë ka kjo zhurmë që bënë publicitet për RTV. Nuk duhet këtu, si do dalim sytë të botë, si do sotë të botë të amore, shdo të botë. Nuk ka liqë për sosë. Ja liqi. Ja dhe ma liqi. As ta intereson fare se që a shkruen liqë, ne nuk duham liqë. Liqë ndonë e ma liqit, mund jetë kështu. Duan organizatat, zduan organizatat, duan, zduan ata, ky ligj do kaloj sot. Nuk kemi as një ankesë, na vret zoti. Ashtu vërtet, na vret zoti. Oke. Ja pra, Rozi, kryeministri flit. Kryeministri, që unë e vlerësoj aq shumë, kryeministri që nuk ka metër që ta masi. Kryeministri... Ta masi si gjatësi, e, kupton? Të jemi dhe qartë. Kryeministri, i cili është pronari i RTV-s. Kryeministri, që i mban gazetarët... Najër! Sekond, që farë thua, moj? Që farë thua? Që janë këto deklarata që bën ekran, moj? Si i mban gazetarët najër, moj? Jeno Terezi, Rozi, e me ndonë ti që farë nëzirë nga goja, apo nuk e me ndonë? Mo Shokofiori, unë vetëm najër doria! Si najër, mështë... Shoko, përra, mësë për kesh kupton, me pësim kesh kupton gjithmonë. E kisha për avionin, për Migjeni, për Lasgushin, për Olticurin, që të në tekse. Dhe me thënë, ti po e hedhë me spont, se të kam betur si kunjë, që nuk bëre gjiro atëher me avion si që bën gazetaret e tjera. A ka mu si më fna bezdisë në shqipë? Po jo, ta pa! Po të lutem, po të lutem, Dani! Sigurisht, po ju bezdisë shumë, zoti kryeministër! Falendej shumë që e the këtë që nuk më bëri gjiro, falendej që i mban sekretet për vete. Jo, jo, po të kam betur shumë si peng, Rozi! Jo, mi ta the mund si më kam betur, sigur në veshka. Oh, bravo! Ha, dhe që është kofi? Po s'ke par asgja akoma. Asgja s'ke par, asgja. Qfar duhet të shumë të se do debaton të kryeministri i vëndit me zonjën Hajdari, këtë vdekjen e dia, Shokofiori. Unë jam nga ato viktima. Viktim? Ju vetëm viktim nuk jeni zonja Hajdari, ju lutem shumë, ju jeni deputete e parlamentit shqiptar. Po, pra, si qenë kërkeni viktim, që do me thonë kjo? Po si meren vesh, moj, kryeministri me zonjën Hajdari, nuk e di me si... Tani, debatuan, apo u morën vesh, Rozi, se nuk po kuptoj gjë?
Apo më mirë të shoh materialin, më mirë të shoh materialin se ti ishe shumë e qartë. Shija. Gjoj Rudina Ajdarin që flet. Erdi dhe kjo ditë, çfarë të bëjmë? Dhe harron Rudina Ajdari veten e vet. Mos u merrni me këtë punë. Amanet mushkat. Por koha juaj vërtet ka mbaruar. Ju e shikoni vet, jeni i lodhur. Je i lodhur, ka ikur koha jot. Jeni i lodhur sepse keni 6 vite në qeveri. Ju jeni e freskët, zonja Ajdari. Koha juaj nuk ardhur akoma. Koha do jetë ajo që do t'i tregoj të gjitha. Që s'ke haberin farë ose për çfarë flet? Paketa antishpifje është një paket që e çon vendit drejt një putinizmi, erdoganizmi që i kthen supet Evropës. Të ngrihesh këtu tash. E të më tregosh putinizmin dhe erdoganizmin? Të tërhiqeni sepse nuk duhet të jetë politika ajo që të kontrolloj mediat sot. Se ti je në fakt një keqkuptim i madh. Dhe unë prandaj ju kërkoj që ju të tërhiqeni. Ti je deputet, si më dalësh të flasësh hava? Vetëm ju lexoni, ne të tjerë nuk dim fare. Po hajde na thuaj si ta bëjmë. Hajde na thuaj, dil këtu tani, edhe na thuaj ishni këtë, vini këtë. Hajde na thuaj. Unë nuk e dua, nuk kam nevojë fare të qani hallet e mia, ashtu si nuk dua të qaj unë hallet e tuja, unë qaj hallet e shqiptarëve. Ëndra e re e botës së re, që do vinë nga politika e re e partisë së re. Ju falenderoj. Po unë nuk kuptoj një gjë, shoko Fiori. Çfarë të kuptosh? Po si nuk më futi në lista mua zoti Basha? Po çne ty më çne ty. Ua, çne mua. Ua, do bëj Rozana Radi deputete. Avash ti. Po çne ti moj Rozi. Po ha, ha, për shembull, si imagjinon ti një debat të ndir me kryeministrin e vendit? Ha, ta zëm se do ishe ti në vend të Rudina Ajdarit. Ashtu. Të flasë unë tani? Të flasë. Atëherë do plasë të debati aty. Për shëmbull, do më thoshte mua kryeministri ti, po. Dhe unë do t'i përgjigjesha me këngë, me këngë. Do t'i thoja, ma thuaj ti, sa vren tani, kjo jetë për mua. Thuaj ati, shoku Fiori, pse se dua. Ha. Do me thënë nuk më do. Po jo me jo. Jo, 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 më do gji mua. Ti e di që unë pas këtyre detajeve të vogla, gjeja shumë të rëndësishme. Gjëma derën asë njerëm, nuk futem në sy të shokut Fiori keq mos më trajto. Do t'i kisha thënë unë zë të kërë njështë. E di pëse, ja, ja, përgjigjen të ata vetë sotë i bashkë. Nga qpyllë dhe keni sjellë të më. Nga qpyllë dhe keni sjellë këtë, imagino, Rozi, të të thoshte kryeministri në parlament pasi ti do kishe kënduar nga çpyllë keni sjell këtë më nga bishti pallës. Tirana jon, Tirana kontradiktës e luftës e fajit. Imagjinoje, imagjino Rozi si do ishe në duet me kryeministrin. E se ka këngëtare, këngëtar. Po ti ke zgjedhur të jesh këngëtare nga ana e Lulzim Bashës, ndërkohë që po të ishe këngëtare nga ana e Edi Ramës, do bëje duetin e jetës Rozi. Edi pse kur i pa fat? Se s'jam, sepse zoti Basha unë e konkuroj lehtësisht në këngë. Me zoti Rama nuk jam te repi, nuk jam, nuk jam te ghetto. Ja, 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 eshe, eshe, qesh me ty, zoti Rama. Po mos qesh. Kam të ndodhi, jetojmë në Tiranë. Ndodh, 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 por mos ja bëj çefin kaq shumë Rozi. Mos, unë t'kam thënë, zoti kryeministër i trajton që, shtë të themë, Rozi, ato që, se s'po më vjetë në i fjallë, ato që i krejnë bishtin, apo nuk thuet i krejnë bishtin? Se, kërë i doli bishtin? Nuk di si t'a themë, Rozi, tani. Unë të t'apem pak sytë se e për gjumësh. Unë, jo, jo, a që më dhe që unë kam 4 palë sy, zoti kryeministër, por më vjen shumë keqë, Rozi, dhe po t'a rithem që ti nuk ishte sot në protest, po, po. Aty dhe ke preferuar që të ndiqe zotin Rama nga ekrani. Shumë mirë bënë që protestoni. Po, kam bërë shumë mirë. Jo, shumë mirë bënë që protestoni, por Rozi nuk protestoj pra. Jo, jo, protestova, më shoku Fiori. Unë protestova, unë isha aty mes protestuzve, por nga ekrani. Aty, të më shikojnë shpisi përtisja. Bravo, bravo ju qopë. Pë, haja dhe në i farë, shoku Fiori. Se mirë të mirë të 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 Ky ligj kërkon të mbyll gojën shqiptarëve. Në këtë qeveri, pasi i varfëroi, pasi i rrahu, pasi i la rrugëve në premi migracion, tani do të mbyll gojën aty që kanë mbetur këtu. Jam i bindur që do mbylli shumë gojë, do ketë shumë të tepër terr dhe errësirë informative. Ta njerëzit që përbetohen se po do bëjnë interesin e qytetarëve thjesht, pra sot janë nën akuzë, janë nën akuzë si njerëz, si mashtrues publik.
do përshpërisi njerëzit. Do sa nuk do flasim me zgjat, por do ketë më shumë përshpërima. Rozi, ja çfarë ndodhi sot? Tani e kuptova Shokufjori. Çfarë kuptove? Kuptove asgjë. Lore, tani Shokufjori, unë nuk duhet të isha mes protestuesve Shokufjori. Po ku duhet të isha? Duhet të isha atje në mesin e Murizit, në mesin në mesin e Murizit. Do të thonë krah Murizit. Të Murizit. Ah, më fal, do të Muriz. Më fal tani se fillova të filozofoj nga ke mesin. E ke ëndër në sirtar të jesh kolege e Murizit, ha? E kam fiksim jetë Shokufjori. Po, dhe duhet isha pran Musa Ulçinit aty. Po. Ma ka zoti Basha fajn. Ta ka. Me që më kujtove zoti Basha, Rozi, me që më kujtove zoti Basha, të të bëj një pyetje, se ka dy ditë që më rri mendja aty dhe nuk e di pse nuk ta kam bërë ende. Do ta bëj kështu më në transmetim do ta bëj. Po të lutem tani ulu se duhet më dëgjosh me vëmendje, Rozi. Po se kur flasim për zotin Basha duhet pastrojmë çdo gjë. Po pse? Pudra. Që të jeni xheli mirë, se opozita në radhë të parë Shokufjori që është opozit, po duhet të jetë e bukur. Po, e kemi thënë këtë. Dhe bën mirë që pastron, sepse duhet të jemi të pastër, të kulluar si vet opozita, Rozi, por tani dua të pyes pak. Familja jote, Rozi, në gjithat e përkujton zakonisht revolucionin e Kadifejnt? Urdo? Revolucionin e Kadifejnt më isë më kujtua nga Zoti Basha. A, jo, ne në familje njojim vetëm revolucionin e Teritalit që kupjo. Jo, këto Sofit, qëfar thua më, qëfar thua? Dani, po më lërë, a më pyete? Po të pyeta, për të pyeta. Ne në familjen tonë, Shokufjori, që kur kemi hapur biznesin e fustanëve të nusëris, e kemi lënë këtë revolucionin e Teritalit, kemi filluar me revolucionin e tantelave. Zoti Basha, e kuptoni se që popull aspironi që të drejtoni? Ti pusho ti! Një sekund, Zoti Basha, se jam e ju! E kuptoni, Zoti Basha, që ky far populli nuk ju meriton si kryeministër? E kuptoni, Zoti Basha, që ky popull nuk e ka fare tradit për kujtimin e revolucionit të Kadifejnt, që ju e kujtuat aq bukur do ditë më parë? Jam dakord. Por, ta zëm, Zoti Basha, që Rozi nuk është pjesë fare e popullit. Të pyesim pak qytetarët, Zoti Basha, se unë jam e bindur që ata ju kanë kuptuar kur ju folët për revolucionin e Kadifejnt. Shokufjori, nëse si janë popullun, i bje të jem send. Rozi. Revolucioni i Kadifejnt njihet si momenti i rrëzimit të komunizmit dhe ndërtimi i një republike të re parlamentare në ish Çekoslovaki. Lulzim Basha ka folur për traditën e vjetër të familjeve shqiptare për të festuar pikërisht për vjetorin e këtij revolucioni. Në vend që si vjet të gëzonim 30 vjetorin e rënjes murit Berlinit, dhe fillimit të revolucionit të Kadifejnt që e shembi komunizmin në Europën Lindore. Unë tani po pyes qytetarët se në çfarë date zakonisht e festojnë ata revolucionin e Kadifejnt në familjet e tyre. Ju në familje në çfarë date e festoni? Që në festë Kadifejnt revolucioni i Kadifejnt. Se kuptoj çfarë do të thotë revolucioni i Kadifejnt. Këtë e kuptoj ti. Ja, çiko gja gazetar ose sillet në rrugët e Tiranës. Aman e gushe e njerët ma amarjet, të japë një kaferës e plasar e plasar. Po, unë nuk e njërët. Revolucionin? I Kadifejnt. Se kam një gjuhë këta. As njërët? Jo. Unë qutitem e ju. Unë dërë qutitem. Më se di qa është keqer. Kadifejn e lullit? O, perëndi! Nuk e kam idem fare për politikën shqiptare. Vesh kam për politikën e Angli me Boris Johnson. Pa lera, por mas nga të rënën e këta. Së? Qa hali kemi ne, qa hali ke ti? Kjo puna ka difes, nuk kemi shumë informacion. Se qa është kjo ka difeja? Nas huj ti në një lafë që të themi dhe ne ti. Se ka bitë ditë që ka forur Lulzim Basha dhe se kuptoj që është revolucionin ka difejt. Nuk e ditë? Ja. Qa e revolucionin e burë? Që vërë, s'ka revolucion të? Që vërë, nuk shë poblë, si vërë poblë të rënë? O, sa pësa më buon? Ja, këto gjera për lafosh, më Lilo, janë gjera nga ato të filozofiës. Po, tani, e kujtova Shokufjori, po, ne e festojmë shumë fuqishëm në shtëpi të revolucionin e Kadifejnt, po, marim gjithmonë shtëpit e ne kërcet qifqia Shokufjori. Është një ushqim tradicional. Madje, Zoti Basha, unë doja t'ju bëja një pyetje. Ju për revolucionin e Kadifejnt, bëni qifqia apo kadaif?
se ne... Po... E festoke një rëndë, wow, wow, po e keni këshu traditë vjetër, do me po, thënë, familje? Po, po, traditë vjetër, madje, madje, bashkë me këtë revolucionin e Kadifejt, ne festojmë dhe revolucionin e, e babajt, kur nervozohet, kur i mbaron qifqia. E kuptoni, Zoti Basha, ju flisni për revolucionin e Kadifejt, ndërkohë që Rozana flet si shuaj ky. Qifqi, qifqi, shoku Fiori, ushimi më i preferuar i shqiptarve, dhe jo vetëm. Faleminderit Eudorlin që na mbështet çdo mbrëmje. Kemi momentin ton me këlyshin, të cilit i bllokojmë syt për mos të parë këto hatara që shohim përditë. Do t'japim numrin e telefonit të redaksisë Bum, i cili është 069 600 0002. Rikthehemi pas pak në Bum bashkë me këlyshin.